fillon rrug. Rrug që disa e kena zgjedhë vet, disa e kena trashëgu. Na thojnë që jena të marun për to. Qëtë da marë, është i lidhën me ndo njërën për këtyre. Janë rrug me pasion, rrug gjatra, rrug të shtira, që ndo njëherë të dridhën zemë. Nuk e dim ku na dërgojnë, por jena të sigurt, kudo që na dërgojnë, na nuk ndalim. Është diçka që e bojna me shpirt, na mush energji, na mon gjallë, e pushtojmë çdo metër caj. Jena ata që kalojna para syve tu me shpejtësit stukis, duke na përcjell një zo që e mon zgjut qytetin. Jena ata që japim shpirt qytetit, që ka është e zakonshme, nuk është e jona. Këta jena na, kjo është rruga jona. Lisi M, vani njerëzve të kaltë.